Njëherë një kohë na ishte një djalë që jetonte pranë detit. Bashkë me tatin, ai udhëtonte në përvise të largëta, ku kapte krijesa të ndryshme, ama jo me krep, por me laps. I atit teksa plakej humbiste kujtimet, një nga një, të fshira tutje nga koha dhe batica. Tashmë djali i bërbur është kapiteni anijes së vet. Ndaj, ajo nisë sërish të gjente miqtë e vjetër, dhe të silte ata përsëri tek i shtrinjti heroj detit. Njësoj si djaloshi që ruajti kujtimet e tatit, tani ti mund të ruash kujtimet e së ardhmes. Luaj Si Hero Quest, loja e parë në botë për celular, me të cilën kushto mund të ndihmoj shkencëtarët të luftojnë demencën. Shkarkoje falas në App Store dhe Play Store.